Të nderuar shikues e dëgjues, përshëndetje, ja ku jemi së bashku edhe këtë javë në Z Podcast. Edicioni javor çdo të premte duke filluar nga ora 20 në rrjetet sociale Bashkia Islame e Kosovës dhe Z Podcast në Facebook. Jemi akoma në muajin e bekuar Ramazan dhe tema më aktuale, më e përditshme është sigurisht ushqimi, temë që prek çdo familje. Dhe sonte do të flasim pikërisht për ushqimin, rolin e saj në trup, benefitet të mirat, forma ideale të ngrënit ushqyerjes, mirë ushqyerjes e keq ushqyerjes. Për këto kemi të ftuar nutricistin Nderim Rexhepi, cilit i dëshiroj mirësardhje. Nderuar, mirëserdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Realisht përgjithsisht, çfarë ndikimi, çfarë roli ka ushqimi në trup? Pse të hanë? Para se gjithash, do më shfrytëzoj rastin krejt dëgjuesve tanë shikuesve tanë që t'ia uroj muajin e shejt Ramazanit, shpresoj një agjerim sa më të këndshëm, një agjerim sa më të lehtë. Para se gjithash duhet me pas parasysh se ushqishmëria është bazamenti për me zhvillu një jetë. Mandej, se çfarë ushqishmërie kemi tregon edhe kjo për cilësinë e jetës që bëjmë. Kuptohet, ushqishmëria mirë, duke ushqyer shëndetshëm, do të na garantoj, do të na sigurojë një jetesë më të mirë dhe më kualitative, edhe kundërta. Nëse ushqishmëria nuk është në nivel të duhur, do të kemi një kualitet më të dobët jetese. Për muajin e Ramazanit, muaji i Ramazanit kuptohet se karakterizohet me sakrificën e abstenimit të ushqimit, që nga koha e iftarit, që nga koha e syfyrit deri në kohën e iftarit. Është një lloj pushimi ky, është një lloj për organizmin, një lloj pushimi për organizmin. Por shkak se shumë organe të trupit punojnë shumë më pak se si kishin punuar kusht normale, ku ishim ushqyer në baza detore që ushqemi jashtë muajit të Ramazanit. Andaj është një lloj ushqishmërie. Por tash duhet me ditë edhe çka ndodh organizmi gjatë muajit të Ramazanit, çka po na karakterizon e çka po ndodh ndryshe në muajin e Ramazanit gjatë kohës së xherimit pe i muajve të tjerë ku nuk kemi në xherim. Kur thoj dëshiroj xherim të lehtë, patë të nënkuptuar edhe pjesën e trupit shëndetit më lehtë apo jo? Në general. Në general, komplet në general. Andaj, besoj që edhe në këtë parë emisioni këna mi shqirtu këna mi jep do këshilla që sa do pak kanë mja u letu, kanë mja u thja ushtu edhe kanë mja mundësu shikuesve tanë mi kuptu disa parime themelore, jo shumë të rana, jo shumë të shtira që mund të më përmbajt, që mja u garantu një agjerim pak më të lehtë, një agjerim pak më të mirë, po edhe beneficial. Sigurisht për këtë edhe të kemi thirrur. Atëherë të fillojmë pse për që një agjerim i suksesshëm, çfarë realisht duhet bërë? Po flasim për pjesën e ushqyerjes. Para se gjithash dhe aktiviteteve nëse hyn te kjo. Kuptohet që për aspekte fetare agjerimi, do të thonë abstenimi nga ato që kemi në vjetat rasha, kuptohet për obligimin fetar, ndërsa për këtë aspektet shëndetësor duhet ta kemi parasysh disa faktorë. Organizmi që nga koha e syfyrit deri në kohën e iftarit kur është në gjendje agjerimi, depot e glikogenit të deponuara në mollëqi, glukoza që është në gjak, i zbraz. Ato janë depot karburantët primar të cilët organizmi përdor për zhvillimin jetësor të tina. Mandej pas disa orësh shpenzimit të glikogenit dhe glukozës, organizmi ka me fillu do të hyjë në fazën e autofagjisë. Çka është faza autofagjisë? Faza autofagjisë është faza e vetë pastrimit të organizmit, ku qelizat e dëmtuara që e gjinë organizmi merr edhe i përdor si lëndë ushqyese në mungesë të karbohidratave. Mandej ka me fillu nga masa dhjamore që ka, organizmi merr nga masa dhjamore deponuar në indin dhjamor, me marrën përdor si energji. Në këtë rast pastrot organizmi nga toksinat, si edhe fillon me humb masën dhjamore, që i bën personat me obezitet që mund të themi rrështin bajegin e numër në rritje, atëherë kanë një aspekte beneficiale ka me pas që masën dhjamore ka me reduktu. Ka me fillu me marrë formën e duhur. Pra, deri në kohën e iftarit. Mandej, kur vjen koha e iftarit, duhet të ketë parasysh çka të hatë. Kjo është pyetja kryesore, çka të hatë në kohën e iftarit, se të hatë. Duhet të shmangë gabimet klasike. Çka janë gabimet klasike? Një gabim klasike që ndodh të na është ngrënia tepërt minutat e parë që bëhet iftari. Ndoshta pa piu i mirë, ata kanë filluar me marrë në shujtën kryesore dhe me hangër shumë shpejt edhe shumë. Duhet të reduktohet kjo, duhet të largohet ky gabim. Çka duhet të bëhet? Duhet të fillohet me ujë, 3 hurme të hanë, të pijet pjata supës, të pushohet pak, mandej pjata kryesore, po ju më kon pjata strëmbushur sa mos e mujt me lëviz vendi mandej. Sidomos për namaz letë që i kemi, edhe shpresoj që po na dëgjojnë shumë prej tyre, në kohën kur pijet uji, në minutat e parë të iftarit, hahen 3 hurme, të pijet supa, të falet namazi akşamit. Të pushohet pak, mandej të hahet pjata kryesore. Të
pushohet pak, shka namazit taravive, pas namazit taravive të hatë një shuj tjetër. Pak ma e letë. Dhe prej kohës të iftarët në kodë së fyrë 3-4 shujta me mujtë me nda është fenomenale. Sidomos në agjerimin e sotit ku në 5:30-4:00 për bëhet iftari, ndërsa në sa për bëhet së fyrë tek ma vonë. Pra kemi disa orë hapësirë. Nuk është si në kodë verore ku në 8:30 bëhet iftari, ndërsa në 2:30 në 3 bëhet si fyri. Pra orët janë në gjatë verës më të limitume, ndërsa gjatë kohës së dimrit orët janë më të zgjatura, që na jep hapësirë me manovru me në shujtat tona dhe me mënyrën të ushqyerit tonë. Çto procese që përmendet gjatë çaj ndodh trupit gjatë agjerimit, është që ndodh të gjithë apo vetëm që te persona që respektojnë këto rregulla? Për shembull, shtresa dhjamore, eliminimi i saj, ndodh tek të gjithë apo vetëm tek ata që kanë kujdes mbi ushqimin? Të gjithë personat në kohën kur është në fazën e agjerimit, domethënë prej së fyrës të iftarit, të gjithë personat që abstinojnë nga ushqimi dhe pirja, po të që ndodh. Kthehet pastaj mbrëmje tek ata që po nëse të provohet, mirë, po kjo faza si fazë është bëhet, qelizat e dëmtuarave që largu. Okej. Qelizat e dëmtuarave në atë kohë organizmi ka mbetë pa ushqim, ato i ka marrë ka përdorur si karburant, edhe masën dhjamore ka përdorur si karburant. Mandej aktiviteti fizik kuptohet i cili nuk do të më shmangë në asnjë mënyrë, por vetëm do të më reduktu, edhe koha e bërjes së tina do të më ndryshu, më optimalizu varësisht prej agjendës të njerit, ato ndikojnë ekstra në benefite tjera. Mirë po për secilin person i cili nuk merr kalori, domethënë kalorit i ka të zerra, nuk merr ushqim, dhe këto efekte janë të gjithë 100% njerëzve. Përveç në mundja me thonë raste të smundje më të veçanta, apo në kusht normal të njerëz është ndoshta jo. Iftarin e përmende pak a shumë, me çka preferohet të niset të hapet iftari? Pika parë kryesore është me ujë. Iftari domethënë kemi edhe sunet, kemi edhe fetarisht e dim që të pihet me ujë. Pse ujë? Çka i bën trupit? Po organizmi gjatë kohës kur nuk ka konsumu ujë, kur ka qenë agjerueshëm, i ka zbraz lagjet komplet. I ka zbraz edhe ushqimet ndoshta. Po uji është më primar. Për shkak se na mujna ndoshta edhe një muaj ose më shumë me nejt pa ushqim, po pa ujë më shumë se disa ditë nuk mundem me mbijetu. Uji është shumë primar. Ndoshta më primar se organizmi. Për shkak se organizmi në fakt më shumë se ushqimi. Për shkak se organizmi ka depo të mëdha të masës dhjamore, që ato mund të më shfrytëzu me ditë të tona ose ndoshta javë të tona më të shfrytëzu si bazë për me mbijetu edhe asnjë dëmos më bë. Ndërsa mi kalu 24 orë pa ujë, tevi që kemi fillu me pas shumë probleme të mëdha. Andaj uji është primar, kryesor. Hidratimi, besoj që kena me shqirtu për pak se sa minuta punë hidratimi se shumë i rëndësishëm. Edhe një numër i madh besoj që nuk e konsiderojnë sa është i rëndësishëm çfarë aspekti kritik ka në kohën e agjerimit. Kështu që të fillohet me ujë edhe 3 hurme. Pse 3 hurme? Përveç që sunat, 3 hurme është për shkak se hurmet janë përveç që kanë vitamina, minerale shumë të shëndetshme, janë prej ushqime me indeksin glikemik të lartë. E rrisin shpejt nivelin e glikogjenit në gjak, glukozës në gjak, edhe japin energji të qëndrueshme. Mandej pijet supa dhe supa përveç që i ka të mira të veta, supa natyral, ajo ndaj shërben si hidratuese. Të pushohet pak mos të traumatizojë organizmin, falet namazit akşamit, pas namazit akşamit të mirët pjata kryesore të hatë, mandej të pushohet namazit taravive, një pjatë tjetër, një shuj tjetër, edhe kështu me radhë deri në kohën e syfyrit të ndahen në mënyrë proporcionale. Po sa i përket hidratimit, sa litra ujë preferohen prej syfyrit deri në iftar, në çfarë periudhash etapash duhet pirë kjo? Sa të pijet ujë dallon personi për person. Zakonisht ka kalkulohet me një formulë 30 ml për kilogram të peshës trupore. Çka do të thotë kjo? Një person i cili peshon 7 kg, ai do të konsumoj minimum 2100 ml apo 2.1 litra në ditë ujë. Mirë, po çka është ujë? Jo vetëm ujë natyral. Këtu hin lëngët natyrale, hin çaji, hin supa ose disa ushqime që janë pak më të langta, të cilat jepin lëngë. Gjitha këto hin përbërjen që duhet një personi mi konsumu, në mënyrë që hidratimi të jetë optimal. Tjetër faktor është aktiviteti fizik. Nëse aktiviteti fizik, sidomos të sportistëve, personat fizikisht aktiv në fitness, në ecje, në vrapime, ata shkon më një herë 10% peshës trupore. 30 ml plus 10% peshës trupore, edhe mandej me ato formula kalkulohet, nxirret. Kur nxirret kjo formulë, atëherë kjo ndahet në ujë, në lëngje natyrale, mundësisht domethënë pa sheqer të shtuar, shmangja e pijeve energjetike, lëngjeve të gazume, supa, ushqime të lëngshme e të tjera. Është një proces që duhet mbajtur shënime sa e pita tash një gotë më vonë do ta pijë edhe një, apo automatikisht trupi e ka
instiktin që ta kërkoj vetë kur është mungesa e saj? Po nuk do të me lënë me ardh puna që trupe me ndjenjen e etës. Po në momentin që lajmëron ndjenja e etës, diku 1% peshës trupore e kemi hub për shkak të humbjes langëve. Po duhet të bëhet një shprehi, të pihet ujë her pas here. Gëllenka të vogla jo të shpreh, jo për shkak 0.5 litra për një herë. Po gëllenka të vogla her pas here. Do bëhet një lloj shprehje. Në momentin që bëhet shprehi nuk kemi pas problem. Për shkak se për një personin që e cekëm 7 kg, 2.1 litra, nuk është problem më konsumu. Sidomos për 5 zyzve deri në ora 3-4 në të kohës së fyrit, nuk është problem konsumu. Vetëm gëllenka më të vogla, kombinim me çaj, kombinim me langë, shprehi. Krijimi i shprehisë është ndoshta ideja më e mirë për me mujt me mësu veten që më konsumu komplet langët çka vim raditës. Të kalojmë pak edhe te syfyri. Çka të ham në syfyr? Syfyri është pjesë shumë e rëndësishme për shkak se syfyri ka me garantu çka të hat në syfyr, ka me garantu si të fillohet dita e zërimit, edhe deri në një orë të caktuar sa të zgjas. Atëherë çka do të konsumohet për syfyr? Për syfyr ushqimet më të preferuara janë ushqimet kuptohet do të mirën këtë makronutrientët e mikronutrientët në sasi të duhur, mirë po predominante duhet të jenë karbohidratet komplekse, mandej proteinat edhe yndyrrat të shëndetshme. Karbohidratet komplekse këtu hin ushqimet që kanë fibra, si për shembull tërshara, brumarat të cilat janë nga mielli integral, pemët, perimet, gjithë janë të pasura me fibra komplet. Pse fibrat e pse karbohidratet komplekse? Fibrat e karbohidratet komplekse përveç që kanë mbush depën e glikogjenit që në mësi që organizmi kanë përdorur si bazë energjetike, gjithashtu ndjenjen e ngopjes e shtin më gjatë. Pra, një person që ka me konsumo më shumë ka mundi ngopur më gjatë. Edhe proteinat e kanë këtë rol. Edhe proteinat ndihmojnë në ndjenjen e ngopjes më gjatë. Po përveç të tjerë, proteinat e kanë rolin ndërtuese, rolin zhvilluese, sidomos personat në stërvite, në fitness apo stërvite të tjera, janë bëjë të domosdoshme, për shkak se rikuperojnë ndërtojnë muskuj. Pe proteinat kemi vezët, kemi arra, fara, ndonjë meshë i lehtë, mirë po jo në sasi të mëdha, për shkak se nëse ha syfyri shumë i madh, ka me mujt me ndiku në punën e xhumit. Ka me fryluksin, ka me shkaktu probleme gjatë kohës së xhumit. Okej, realisht edhe të iftarit të ushqimit, edhe të syfyrit ushqimet që i përmendet, kush bën përjashtim prej këtyre? Përmendet sportistët, ka kategori tjera që duhet ta ndryshojnë këtë në sasi ose në cilësi? Personat që kanë një smundje të veçantë, ata duhet të konsumojnë mjekën e tyre përkatës, edhe të dihet çka se tash dallon smundja për smundjes, dallon personi për personit. Nuk mund na fol mirë të veçantë për secilin, po mirë të përgjithshme në rregull e artë është personat që kanë probleme, personat më të shtyrë, për fëmijët, gjitha këta janë disa kategori më të veçanta, që edhe agjerimi sa agjerim duhet monitorohet konstant. Çfarë ndikimi po ka ata? Mandej, ushqishmëria në iftar deri në syfyr duhet të kushtohet rëndësi të veçantë. Për shembull, fëmijët sidomos që janë aktiv, ndjenjen e etës bagjeja e anashkalojnë, e injorojnë. Andaj prindi është personi kryesor që duhet me monitoru fëmin. Ka shumë fëmijë që dekna pas që i kanë një farë vullneti për më marr lakmi për agjerim. Kjo është shumë mirë. Vetëm prindi ta monitoron se si përballon fëmia. E përballon fëmia në rregull është. Mandej mikronutrientët edhe hidratimin ta bëj si duhet në rregull është komplet. I përdorim shpesh ushqime tradicionale, si qëndron çështja e tyre. Ushqime tradicionale, përse përket ushqime tradicionale këtu po du mi futet disa ushqime të tjera si ushqimet ekstra të proponuara, ushqimet e ëmbëlsuara, të gjitha këto ushqime thjesht e kemi preferuara. Të ëmbëlsuara, ushqimet të ëmbëlsuara dhe ushqimet shumë të proponuara. Cilat preferohen për të ngrënë? Tash po tregoj. Komplet një rregull bazë, mandej duke zbërtuar është ne kemi një ajet kuranor, hani penë mos e prani. Hani penë mos e prani. Çka do të thotë kjo? Ushqime tradicionale në sasi të vogël. Po, në sasi të vogël, kjo. Jo, asnjëherë nuk thojnë ana ndërprerje komplet. Kur asnjëherë nuk thojnë ndërprerje komplet. Jo se një herë ka nevojë, ka dëshira. Pse mu bua dhunu si nevoja dëshirat veta, pa nevojë. Por kur abuzohet me këto probleme. Andaj nëse na han një herë në javë, nuk është ndonjë problem në sasi të caktuar. Por nëse bëhen pjesë e përditshmërisë tonë, këtu fillon problemi. Këtu fillon problemi kur bëhet pjesë e përditshmërisë tonë. Për shkak se kemi neve dietë të dim ku është ai deadline dhe ai limiti maksimal kur është problematike ajo. Kjo, domethënë merra për më shiu. Okej. Hajo ushqimin për më shiu, le të ngopet barku jo syri, se syri është i pangopshëm. Komplet ideja është se të ngopet barku jo syri.
Mandej sinjali për ngopje pas marrjes së ushqimit është 15 deri 20 minuta, ku sinjali shkon tru edhe i tregon trurit se je ngop. Kështu që mos shko më ushqy deri në atë pikë sa nuk mundesh me lëviz më, fryhet edhe tash je ngop. Jo nuk je ngop, tash e ke tepru. Pak më herë domethënë e redukton pak edhe lëm 15 deri 20 minuta. 15-20 minuta prap vjen sinjali në tru edhe të ka treguar se vetë je ngop, s'ke pas nevojë më shumë. Po dëmtojmë trupin tonë në emër të ushqimit tradicional? Nëse abuzohet po. Po nëse nuk abuzohet edhe mirët për nevojat e barkut, mirët pak më rrallë, mirët në sasi më të vogël, jo. Nuk ka ndonjë problem, për shkak se trupi funksionon, organizmi funksionon, nuk ka ndonjë problem. Nëse bëhet pjesë e përditshmërisë, çdo iftar në sasi të mëdha, ajo po, ka më abuzuar në shëndet, kanë filluar problemet e tjera, rritja e yndyrës në xhak, e shumë problemet e tjera, obeziteti, mandej këto shkojnë efekte domino njëra pas tjetrës. Nderuar Derin, çka tjetër ke vrejt ti që gjatë Ramazanit po i bëjmë gabim? Mungesa aktivitete fizik shumë të sikshëm. Personat kryesisht ne e shohim sidomos shumë në ditën kur nuk punojnë. Shumica kanë qef është janë edhe gjatë ditës edhe gjatë natës. Edhe gjatë, po sidomos gjatë ditës kur janë kohën e tazherimit, edhe janë pak më të lodhur, dëshirojnë me pushu, nuk lëvizin ndoshta ka vende fare. A nuk është natyrale mungesa ushqimit sjell mungesë të energjisë? Jo, po jo se organizmi prapë shët se ka më herët përdor energji, nuk me të organizmi pa energji. Në sasi të njëjtë sikur para Ramazanit? Po vetëm nga depot merr. Nuk ka problem ajo, kuptohet, na prapë folim. Karbohidratet janë borim primar, po borimi sekondar përdor. Ka me përdor minerin dyrën, ka me përdor të tepër ta që me funksionu. Kështu që aktiviteti fizikës ka me ndihmu, ka me jep energji ekstra. Ecje, nuk po thotë kërkush me dalë në aktivitet 2-3 orë. Dil ecje të shpejt 3-4 minuta, ndihmoj se të shkrirën masë zjamore. Kemi pasur shumë kimonima energjik kur kthehesh. Kjo është një prej gabimeve që kam rrit. Shumë dehidratimi jo i duhur është gabim tjetër, ngrënia tepërt në sifër, ngrënia më e vogël në iftar është gabim tjetër, klasik që bujnë, ndër shumë probleme këtu është shoqëri. Këto të gjitha i kemi dëgjuar disa mite, ha shumë në syfyr sepse të mbahen gjatë ditës. Përdore mishin sepse ai të forcon gjatë ditës. Janë këto mite a qëndrojnë dhe deri në çfarë grade? Këto janë dy jatë gabim. Tash edhe jeni rritur me këto, si është? Po, por është gabim, se na rrit në shumë ide të gabuar, po se po dalin që në gabim. Pse? Mishi është i mirë nëse mirë në sasi të caktuar. Edhe mishi pe mishi dallon. Mishi më përdor në kohë të iftarit nuk ka ndonjë problem. Më përdor në kohë të syfyrit, sidomos mishat e përpunuar, është gabim shumë i madh. Nëse mirën sasi më të madhe. Mishat e përpunuar kanë krypshëm. Çdo ushqim që ti kryposur shumë është një prej gabimeve më të mëdha që mund të përdor në kohë të syfyrit. Pse ndodh kjo? Ushqimet e kryposura rrisin dietën. Ndoshta kena mujt secili për neve me vërejt që kur kena konsumu në kohë të syfyrit ushqime të kryposura shumë, kur i miqu në mëngjes kemi vërejt një etje shumë të madhe. Shumë të madhe. Pse ato shkaktojnë etje. Mandej koha syfyrit nuk do të më qenë pe kohën ku ha tepër. Ushqimi tepër, mbushja e luktit ka më shkaktuar probleme në xhim. Edhe xhumin si xhim nuk kemi bëu si duhet. Sidomos nëse i je person që është në orët e hershme të mëngjesit për me shkuën punë ose me fillu ditën. Për personat që çojnë në orët 6, në orën 7 të mëngjesit, mbushja tepër të syfyrit ka më shkaktuar probleme në xhim. Edhe kjo është gabim tjetër. Le të hahet në sasi pak më të vogël, po sa me mbush depot edhe ka mjafton. Ushqimet siç sa më herët, karbohidratet komplekse primare, pirja uri tjetër, edhe kombinimi proteina me yndyrë të shëndetshme ka në rregull. Pse na ndodh shpesh gjatë Ramazanit që të kemi probleme me gastritin? Ndodh për shkak të punës së ushqimit. Një prej problemeve të tjera është ushqimit procesit, ushqimet e procesuara janë disa faktorë. Po e përmend, ushqimet e përpunuara, ushqimet në këtë rast ushqimet jo të shëndetshme. Tjetër faktor është s'kemi ngrënë të ditën, edhe siç të sakëm më herët, në minutat e parë si thirrë hoxha ezanin, më një herë fillojnë shujtën kryesore me hëngër tepër. Hëngër shpejt, me hëngër tepër. Kjo ka më shkaktuar probleme. Ka më bëu traumë organizmit, ka më bëu traumë luktit, dhe sa të fillon të tretin. Edhe fillojnë shumë probleme të mëdha. Mandej do të për disa persona të caktuar, do të më ditë se kanë intolerancë në një ushqim. Sa është numri i madh në rritje në bazë asaj që kemi pa në punën tonë, një numër i madh në rritje është personat që kanë pa intolerancë në gluten dhe laktozë. Pra, në produktet qumshtit dhe në produktet brumit. Edhe këta do të më këshirë me bëjë disa kontrolla, me këshirë ka probleme. Ndërsa për personat tjerë normal, shprehitjet e ushqyerit janë faktorë kryesorë e problemeve të gastritit. Po çfarë me ëmbëlsirat? Ëmbëlsirat hin ato kategorinë që sa më herët, në sasi han më të caktuar edhe jo tepruar. Sa është e tepruar?
Po nëse hahet një copë e vogël ambëlsi nuk ka problem. Por nëse fillohet hahen 3-4 copa këtu ka më kon problem. Nëse hahet çdo natë këtu ka më kon problem. Po nëse hahet 2 herë në javë nuk ka më kon ndonjë problem. Besoj mimi të ftuar mosafir diku nëse hahet një copë e vogël e limituar, në rregull është sa më ambëlsu, sa më shiu. A nuk është normë ditore përmend nëse hahet sasi të vogël shumë, nuk ka problem. Nëse hahet sasi të vogël shumë. Nëse hahet tam gjys 4 orë. Por nëse hahet 3-4 jo nuk është. Si ta kompenzojmë? Në jargonin popullor përdoret më kalshu sheqerin, këtë kuptim. Është vërtet ajo norma ditore që po përmendim? Si nëse po si ta kompenzojmë? Apo është ndonjë pasi jena në muajt Ramazanit, hurmet janë burimi më i mirë. Hurmet janë tomla. Po hurmet kanë të mira ato. Kështu që hurmet kur hatri, kjo pra është ajo që sa kam më herët. Pse të fillohet me 3 hurme? Të fillohet me 3 hurme për shkak se hurmet e rrisin kjo aromje sheqerit që përmendet ti, me glukozën rrit në zak. E stabilizon nivelin e sheqerit në zak. Edhe ta largon këtë ndjenjë. Mandej kur të pijet ujë, kur të han ushqimet me proteinat edhe karbohidrate të mira, kjo veç fillon të reduktu këtë ndjenjë. Mandej për ma vonë, nëse ora 10-11, merr diçka një snack të vogël, sa më ashtu, ta bëj nuk ka ndonjë problem. Ajo edhe ndihmon. Po kur të përrohet këtu fillojnë problemet. Çfarë me kafen me çajin? Disa e përdorin në syfyr çajin, disa e nisin iftarin me kafe. Ky është problem shumë aktual puna syfyrit që përmende çajit. E kam dëgjuar shumë këtë problem se shumë persona çajin e rusit, sidomos e pinë kohë të syfyrit, që problem më madh. Çaji i rusit është stimulus, si kafja. Tash në kohë ti po stimulosh në kohën ku të vi më shumë ti më koni qetë dhe me flet në bën gjë të mirë. Çdo stimulus ndikon në prishje të ciklit të xhumit. Gabim shumë i madh është në kohën e syfyrit. Në kohën e iftarit nuk ka problem. Domethënë pas iftarit dëshiron pak me të jap energji, më stimulosh kohë taravive afër, ki nevojë pak për energji, si puna kafës, si puna e çajit nuk ka ndonjë problem, nëse nuk të përron këtu, tash kjo varësisht me preferencën. Dyat i kanë të mira të veta. Kafja ka antioksidant, disa çajra ata kanë antioksidant, janë stimulus të mirë, janë për tru të mira, i kanë të mira të veta pa mohueshme. Koha e iftarit nuk ka ndonjë problem i madh, koha e syfyrit është problem. Gotë syfyrit do të më qenë trupi komplet në gjendje të qetë. Me konsumu, me marr disa nutrientë që i vijnë, në sasi pak më të vogël, me shku me bëj xhumin e mirë. Ndërim 2-3 shujta, 2-3 herë gjatë pas iftarit, supa, a mund të ushqemi shëndetshëm pa shpenzuar shumë? Po. Si? Po, në mënyra më të mirë, supa për shkak se mirën. Tash mirë çdo sa nuk shtrejtu. Mirë po, nëse mirën sasi pak më të vogël mish, ose ushqime të tjera në sasi më të vogël, karbohidrate të mira, pasulje, apo pemperime të ndryshme që bën, këto nëse mirën sasi më të vogël nuk janë shumë të shtrejta. Këto janë këtë burime të mira të ushqimit. Këto mund të mirën pa ndonjë problem. Mandej qumsht, kos, jogurt, let janë në pjesë shujtave apo pjesë ushqimeve. Koha e syfyrit është më e lehta, 2-3 vezë të mjaftueshme, pak bukë integrale të mjaftueshme, një konzervë peshk është shumë e mjaftueshme, shumë e mirë. Që nuk është shumë e shtrejtë, një konzervë peshk është 7-8 cent, nuk është shumë e shtrejtë, po është e mirë. Pra domethënë ka alternativa shumë të ndryshme. Mish është pak më i shtrejtë, po në sasi të vogël më vendos her pas here, nuk është ndonjë problem. Kështu që ka alternativa ndryshme. Këto që përmendëm na, janë alternativa të relativisht jo shumë të shtrejta, po janë shumë të mira dhe që mund të pothuajse për një person mesatar me qenë pjesë të rrezës atyre. Dërim na bën kur e shtar të dim intereson edhe shikuesi me shumë gjas si duket tryeza e një nutricisti ose procesi i ushqimit të një nutricisti. Në kontradikt me ata që mendojnë shumica që nutricisti ka strikt çdo se nuk është e vërtetë. Nutricisti është një person sikur personat tjerë këtë jo. Nutricisti ka dëshira të veta. Edhe nutricistin thamë është e kapin ndonjëherë ato dëshira për një ushqim pak më të shëndetshëm. Edhe nutricisti han ndonjëherë ushqim jo të shëndetshëm, por shkak se njëri. Si këtë është njëri. Mirë, po ato nutricistin ndoshta e din një farë limiti më shumë se të tjerë që kishim me ditë. Për shkak se i din efektet negative të disa ushqimeve që dikush nuk i kish ditë. Andaj tryeza që më qenë është për shembull fillimi me disa vezë, fillimi me disa bukë integrale, me një gotë qumsht, mandej në ndonjë shujtë lehtë arraba dhe më sasi më të vogël, mandej për një drekë mund të më qenë orez integral me mish peshku apo mish pule, për një shujtë fundit disa jogurt me disa fruta. Kështu ky kish më qenë tam ashtu për mbledhje të shkurtë në organizim ditur ushqimit të nutricistit. Po prapa nutricisti han picë. E nutricisti kur shpjegojnë picë ai han picë. E nutricisti ndodhet se nëse është dikon në qytet han ndonjë hamburger, s'është njëri. E nutricisti kur shkon mosafir han ëmbëlsirë.
por në sasi pak ma të limitume. Ndërrejme edhe një mendim personal, ndoshta jashtë profesionalizmit tënd. E sheh si shqetësuese të duket sikur po bëhet garë, po fokusohemi shumë tek ushqimet, përgatitja e tyre dekoreve dhe po humbet kuptimi i esencës së agjerimit që janë ndoshta krejt tjera jashtë pjesës profesionale që të duhet për shembull ty si profesionist. Nëse për kontrazi unë e shoh si diçka të mirë. Mendimi jam personal, shkoj për shoh se të merr puna dekorimit, po pse kjo? Pjepëm rëndësit veçantë këtij muji. Për shkak se kjo nuk mund të bëhet 365 ditë në brenda vitit, po bëhet 30 ditë brenda vitit. Nëse 90 ditë brenda vitit, pikushtohet rëndësi. Vetë fakti që pikushtohet rëndësi këtij muji, kësaj kohe, për mendimin tim ka efekte të mira dhe pozitive. Mandej, ti nuk po bën të ditën. Të paktën kur po vjen koha e iftarit, kur pishet në mënyrë dekoruar të mirë, po të jap një ndjenjë shumë pozitive. Ndoshta edhe ngarkohemi tepër, ndoshta kemi probleme, ndoshta nervoza pak më shumë në rrugëzat kur jemi në mungesë ushqimit të ujit, po të paktën kur po vjen koha e ushqimit, kur peshat dekor të bukur, ato ushqime të mira, kanë efektin pozitiv edhe ka aspekti psiqik. Kështu që për mendimin tim nuk po të përrohet, unë personalisht, ndoshta e me gabim, po ky mendimi është personal, jo vetëm që nuk po të përrohet, por edhe inkurajoj për shkak se po më duket shumë ide sëllume. Po forma po them subjektivisht e devijuar e ekspozimit garave të tavolinës në formë të ndjekjes së trendit universal, sofrave luksoze dhe postimit tyre në rrjete sociale. Tash te rrjetet sociale është tim pak tjetër, për shkak se rrjetet sociale janë mbuar çdo herë më shumë, po buhen në atë aspektin që po do mi tregu tjetrit çka më ka bënë një far konkurrencë. Pikërisht. Kjo nuk është e mirë. Vetëm në formë nëse ti e merr për vete atë. Kjo nuk është e mirë. Për shkak se unë besoj fuqimisht se çka ekspozohet tepër në rrjetet sociale në realitet nuk është ashtu. Unë besoj kjo. Andaj nëse bën për dëshirat tuaja, e bën për familjarët e tu, për miqtë e tu, për mysafirët e tu është në rregull. Po ekspozimi tepërt, duke ajo ka postu këtë foto, ta postojnë këto, si sikur në kundërshtim me ato, ta rivalizoj ato, atëherë fillon problemi. Për shkak se çka po do më tregu me ato. Bëni për vete, për familjen tënde, çka ka rëndësi për ty, çka po poston. Pse pe ngarkon veten? Kjo është ngarkesë. Konstant ngarkon veten. Nuk mundesh më shty konstant me njerëz. Mendimi, nuk mundesh më shty konstant me njerëz. Këtë rregull dekoreje të gjitha ato, bëni për familjen tënde, bëni për syrin tënd, kaq. Dërin të falenderoj që ishe pjesë e Z Podcast, duke të uruar një herit edhe agjerim në përgjithësinë e Ramazan të këndshëm. Faleminderit shumë për juve, shpresoj që na jep informacion të dobishëm, shumë faleminderit për ftesën. Ndërqofsh. Dashur miq, ishte kjo epizoda e radhës Z Podcast. Uroj të keni kaluar çaste të këndshme dhe mbi gjitha të dobishme. Ne me kaq që përmbyllim deri në takimin e radhës të premten në ora 20. Natën e mirë, selam aleikum.